Kohët e fundit, Edi ishte i përfshirë në debatet të një pasnjëshme në studion e programit më të ndjekur për puthan. Për të qenë në hap me showbizin vendur, bëni subscribe kanalin BIS. Djaloshi 23 vjeçari ardhur nga Zvitra, u kthye ndër konkurrentët më të preferuar që në javën e parë të programit. Por nga ofendimet e shpeshta degradoi situatën në humbjen e shumë prej fansave. Prej ditësh komentohet largimi i papritur i Eduardit nga programi dashurisë. Për herë të parë agon vet konkurrenti, për mes llogarisë së tij në Instagram. Ai kërkon mendimin e ndjekësve të tij për mes një videoje dhe mbi nxjerr dy opsionet, po ose jo. Sipas tij, nëse verdikti ka një përqindje më të lartë për po, atëherë ai do të rikthehet. E kundërta, nëse ndjekësit e tij votojnë për jo, ai nuk do të rikthehet më në programin e dashurisë për puthan të këtij sezoni të tretë. Me sa duket, fansa dhe ndjekësit e tij duan që ai të vazhdojë më tej aventurën në këtë format televiziv, ndaj rreth 78% të ndjekësve të tij votuan për po, ndaj e prisim sërish në program.